Sumo Niang, 23 vjeqe nga Myanmar, së fundmi është bërë virale në rrjetet sociale për përmasat e pazakonta të bilit të saj. Studentja birmane pretendon të ketë një perimetër të bilit vetëm 34 cm, gjë që e bën atë si vajzën me bilin më të hollë në botë. Por, edhe më të rënditës është fakti që Su insiston se madhësia e belit të saj është lidhur vetëm me gjenetikën. Pavarësisht se është akuzuar për rregullim të fotografive që ajo poston në Instagramin e saj dhe madje edhe për heqjen e disa prej brinjeve të saj për të arritur një figurë kaq interesante, Su Niang demanton çdo koment të llojit të tij. Ajo po ashtu ka thënë se është plotësisht e shëndetshme dhe se i përmbahet një diete e cila kontribon për stilin e jetës së saj. Su Niang këmbgul se perimetri i belit të saj 34 cm nuk është rezultat i servitjes së belit dhe mohon të gjitha akuzat e manipulimit digital të fotografive. Sidoqoftë, në videot e saj në Instagram, beli i saj nuk duket i tillë si në të gjitha fotot që poston ajo.